Cila është vija e vërtetë e historisë së shqiptarëve dhe ajo e Shqipërisë? Le të bëjmë disa pyetje. Pse Rusia ka një inat patologjik për krijimin e shtetit të dytë shqiptar në Gadishullin Ilirik? Pse Greqia nuk I pranon krimet që ajo ka bërë kundër çambëve? Pse Serbia nuk e pranon që Kosova është shqiptare dhe nuk ka fare lidhje historike me të? Gjithmonë, ne shqiptarët duhet të kujtohemi se bashkimi real I botës shqiptare në Gadishullin Ilirik shpërbën tre shtete slave në këtë Gadishull: Serbin, Malin e Zi dhe Maqedoninë. Këtu po luan gjithçka, dhe e dini pse? Por, për përgjigjen e kësaj pyetje, ne gjithashtu duhet të kujtohemi se këta tre shtete slave janë krijuar nga togat shqiptare, sepse agresioni slav kundër shqiptarëve ka vijuar në mbi 200 vjet. E gjithë Evropa e ka ditur këtë, por ka heshtur, ndërsa shqiptarët janë mbrojtur vetë. Heroizmi shqiptar pikërisht në këtë periudhë ka arritur kulmin. Gjergj Fishta e shkroi kryeveprën e tij Lahuta e Malcis, pikërisht në këtë kohë heroike, dhe vitet ecin, dhe Shqipëria më në fund mezi mori 28.000 km katror për të formuar shtetin e vet në vitin 1912. Por Çamëria dhe Kosova mbeten jashtë territorit të Shqipërisë. Çfarë pritet të ndodhë në historinë e re të Shqipërisë? Është pikërisht kjo që ka trembur edhe Beogradin, edhe Athinën, por edhe Moskën, dhe është pikërisht kjo frikë trefishe që po krijon tensionin aktual të slavëve me kërcënime, por është një përpjekje kërcënuese e kot. Askush nuk e përfill. Rusia është në krizë në luftën e saj kundër Ukrainës. Serbia është në krizë në vakumin që I ka krijuar pavarësia e Kosovës. Maqedonia ndihet e trembur dhe pranoi që të drejtohet nga një kryeministër shqiptar. Mali I Zi po tregohet asnjë anës dhe po duket sikur po I lë udhë të lirë historisë pro-shqiptare që është në lëvizjen e saj të krijimit të Shqipërisë etnike dhe pranoi të drejtohet nga një kryeministër shqiptar I quajtur Dritan Abazi. Një herë për një herë, mbi emri I kryeministrit të Malit të Zi është Abazovic, por shpejt duhet të kthehet në rrënjët shqiptare Abazi, pa prapashtesën Viç, sepse kjo prapashtesë nuk është mbi emrave me rrënjë shqiptare. Duhet ta theksojmë se historia progresive e një populli të shtypur, të plaçkitur, të shpërngulur me dhunë nga trojet e veta etnike, kur ky popull fillon rrimarrjen e historisë grabitur dhe historisë si pushtim territorial, kjo rrimarrje vjen dhe bëhet një domosdoshmëri historike. Ja, kjo është domosdoshmëria historike e rrimarrjes së historisë grabitur me dhunë të Shqipërisë, dhe kjo kohë është edhe rrimarrja e territoreve të pushtuara, gjithpo në funksion të bashkimit shqiptar brenda territorit të gjerë të Shqiptarisë, e cila në historinë që po vjen do të quhet Shqipëria etnike. E pra, na duhet të theksojmë se Shqipëria etnike sot është një domosdoshmëri historike, sepse kjo krijon një risi zhvillimi në Gadishullin Ilirik dhe bëhet një interes I madh për politikën aktuale perëndimore dhe vetë politikën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në konfliktin e saj me Rusinë. Ja pra, kjo situatë politike do t'i hapë rrugë krijimit të Shqipërisë etnike në Gadishullin Ilirik, sepse tani është e qartë për këdo që me krijimin e shtetit të dytë shqiptar Kosovën, historia e Shqipërisë ka hyrë në rrugën e bashkimit etnik. Çdo proces I këtij lloji në histori ka filluar me çlirimin e territorit më të madh të pushtuar. A nuk ishte Kosova një territor shqiptar I tillë, po Çamëria? E pra, prisni dhe ndihmoni në këtë proces, I cili ne shqiptarve po na risjell në kohën tonë historinë e humbur padrejtisht nga pushtimi I gjatë grekoslav I Çamërisë dhe Kosovës. Por Kosova erdhi dhe ky është një fillim I ri historik. Nga Spartak Ngjela.